Kryeministri Nikola Gruevski në pjesëmarrjen e mbrëmshme në kuadër të Fondacionit Konrad Adenauer në Bruxelles, ka mbajtur fjalim para përfaqësuesve të BE-s, ambasador, diplomat, gazetar të mediave botërore. Dy javë para samitit të Bruxellit dua të flas për gjendjen e tanishme mes BE-s e Maqedonisë. Para 4 vjetësh KE e bëri me dije qartë se Maqedonia është e gatshme të fillojë bisedimet paraqasëse. Deri më sot, këshilli injoron këtë rekomandim, derisa Maqedonia ballafaqohet me obstrukcione, BE ndryshon, kufi zgjerohen, gjurmë të zgjidheve për krizën ekonomike e financiare. Për 4 vjet Unioni ndryshe po funksionon, ka thënë njeriu i pari i qeverisë së Maqedonisë Nikola Gruevski. Integrimi i Maqedonisë është prioritet kryesor dhe qëllim strategjik i shtetit. Jemi të përkushtuar në agendën e BE-s, por disa përsiatje politike nuk mund të nënshmohen, veç mas aspekti ekonomik dhe ajo që ka numër të madh të papunëve të rinj. Unioni nuk duhet të pret më shumë që t'i nisë bisedimet me ne, pasi hapja e negociatave do t'jetë katalizator i zgjidhjes së kontestit sa emrit, ka thënë Gruevski.